Shfaqet pas transplantit të veshkave. Selena Gomez është fotografuar në rrugët e New Yorkut pas transplantit të veshkave. Vetëm pak orë më parë, ylli deklaroi për gjithë botën në rrjetet sociale se në Korik ka bërë një transplant veshkash, një operacion mjaft delikat. Tani mbërin fotot e para në setin e filmit të Woody Allen në New York. Aktoria duket në formë dhe e qeshur. Më e keqja duket se tashmë ka kaluar për Selenën. Thank you.